Luizi plas në lot, Kiara më lëndoi, unë doja ta ndihmoja, jo ta dëmtoja, e me sa duke, të gjithë po duan që atë çift ta ndajnë duke u marrë kështu edhe produksioni në krye që po bën çmos për këtë gjë. Nuk e qënë as pak e hishme fakti kur Luizi dhe Kiara janë parë ditën e sotme të agravuar me një ton shumë të lartë zëri me bisedat të cilat nuk e qënë as pak të hishme, por për më tepër, ajo çfarë ka lënduar më tepër Luizin, ërse Kiara Tito është treguar shumë e ashpër me të, ka folur aq rënd sa Luizi ka shpërthyer në lot. Është rallë herë që një mashkull të shpërthejë në lot nga një femër, por Luizi është aq i ndjeshëm sa duket se po bën çmos për të mbajtur një lidhje e cila mbasi në sy të publikut duket se po lodhet, për faktin e vetëm se Kiara nuk jep më të njëjtin feedback siç jep ai. Kështu që të gjithë kanë një mesazh të fortë për sa i përket lidhjet së tyre.